Ndërkohë kanë kaluar 6 vjet nga intervista jonë e parë, do doja një foto, vetëm për të kujtuar që në vitin 2016 ne bëm një intervist bashk. Unë edhe bluzën e kam njësoj si atere, pak gjëra kanë ndryshuar. Në fakt, nga koha, kur ju thatë që kjo çështje mund të hapet një ditë, nëse do Edi Rama, keni thënë atë kohë. Ishte 3 vjet mbasi Rama mori pushtetin. Yes. Correct. I felt like because I'd had conversations. Po e vërtet, për shkak se kisha biseduar me dikën partinë e Edi Ramës në New York. Kisha ndjesinë se kjo gjë do ndodhte. Jo vetëm kaq, por edhe se padrejtësia ishte aq e madhe dhe e di që ka pasur një efekt të tmerrshëm te shqiptarët. Të kuptonin se ishin të pambrojtur, ndërsa diçka kaq e tmerrshme mund të ndodhte njerëzve krejtësisht të pafajshëm. Ndaj nuk mendoja që kjo çështje thjesht do të varrosej dhe harrohej. Nuk mund të varrosej përgjithmonë. Kjo ngjarje një ditë nxjerrin kokën nga e kaluara dhe e vërteta një ditë del. Betem shumë interesuar të zbuloj se cila ishte ajo e vërtet, dhe çfarë drejtimi do të marrë gjykimi pa ndikimin e frikës apo politikës. Mendoj se banorët e Gërdecit e meritojnë. Por jo vetëm ata, edhe sistemi politik shqiptar ka nevojë për treguar të vërtetën e Gërdecit. Nëse Shqipëria do bëhet vërtet ndonjëherë pjesë e Bashkimit Evropian dhe të zërë vendin e saj në bashkësinë e kombeve të qytetëruara. Ju interesoheni për të vërtetën që do të nxjerrë gjyqësori në Shqipëri, sepse ju vetë dini të vërtetën. Well, I know the accusations. I don't have investigative power like the SPAC, I guess it's pronounced. E po unë i di akuzat. Unë nuk kam fuqi hetimore si SPAC. Nuk kam mundësi të detyroj njerëzit të vinë dhe të përgjigjen pyetjeve të mia. Por unë pyetjet e mia i kam bërë në librin tim, Armët dhe Çunat, që siç e dini është bërë film. Pjesë e historisë ishte eksportimi i municioneve AK-47, por kishte edhe më shumë gjëra tjera që ndodhen në Gërdec, duke përfshirë municionet e kalibrit të madh. Personat përgjegjës të atij projekti po përdornin fëmijë dhe gra për të çmilitarizuar ose për të shpëtuar materiale të tjera të çmuar që kishin municione. Unë jam gazetar investigues, por jo gjykatës siç është SPAC, dhe nuk kam akses të intervistoj njerëz që e dinë vërtetën në Shqipëri. Mund të themi se edhe pse hetimi i SPAC ka vonuar prej kohësh, jam shumë i kënaqur që po vazhdon. Kështu që un kam një interes të vazhdueshëm për çështjen e Gërdecit si gazetar, por edhe si njeri, dhe si dikush që i uron më të mirën kombeve dhe popullit shqiptar. Më duket se ky lloj niveli i padrejtësisë të paadresuar me të vërtetë infekton pjesën tjetër të klasës politike në vend. Ju e mësuat, besoj, që Fatmir Mediu u rithirë në SPAC. Atë ditë ju nuk patat në një surprizë, kur ne komunikuam në e-mail, nuk shprehet në një habi, ju duke. Fare nuk patët në një reagim, apo jo? No, not at all. No, I wasn't surprised. I mean... Jo as pak, nuk u habita fare. Dua të them, ju duhet kujtoni kohën kur ndodhi Gërdeci. Shqipëria po përpiqet bëhe pjesë e NATO-s. Në atë kohë dhe rruga që politika vendase po ndiqte ishte kaq e palishme dhe qesharake. Siç mund ta di kushdo që ka qenë atë kohë në Shqipëri, atje kishte një stok të madh armësh të dekadave të mëparshme, trashëguar nga komunizmi dhe politikanët e post-90-s. Po tregoheshin kaq të pamatur duke u përpjekur të përfitonin nga gjithë ajo pasuri. Kjo është pyetja e madhe që SPAC duhet të jetojë. Kush janë njerëzit që përfituan? Ju e dini që kjo sjellje e tyre është jo etike për të bërë antare e NATO-s. Ka kaq shumë ironi në këtë histori, sepse Shtetet e Bashkuara kishin vërtet nevojë për ato municione në Afganistan. Dhe kjo gjë po funksiononte. Por më pas qeveria e Shteteve të Bashkuara jamhoi vetes këto municione jetike, në një kohë jetike për botë. Ndoshta për arsye qesharake, sepse municionet nga Shqipëria ishin kineze. Por këto arsye qesharake nuk e bëjnë çështjen e Gërdecit më pak serioze. Çështja e Gërdecit është shumë serioze, për sa i përket Zotit Mediu. Unë e di se ai ka qenë një mjeshtër në të shkuarën për të insinuar lidhjet e tij me politikanë amerikanë. Kam parasysh mbledhjet e lutjes së mëngjesit, ku ai shkon çdo vit dhe madje di që këto ditë ishte në median shqiptare, duke shtrënguar dorën me kryetarin e dhomës së përfaqësuesve në Amerikë. Nuk di të them për çfarë apo çfarë kuptimi ka ajo foto. Nuk mendoj se ka ndonjë kuptim dhe kjo nuk duhet ketë asnjë lloj kuptimi për SPAC. E vërteta se qeveria amerikane ka ndaluar hyrjen Shtetet e Bashkuara të ish kryeministit Berisha dhe familjes së tij të afër, ku bën pjesë edhe djali i tij, sepse ata janë cilësuar nga sekretari i shtetit si persona të korruptuar. Kjo është një akuzë shumë serioze dhe ne vetëm mund të nënkuptojmë se çfarë do të thotë kjo, pasi ata kurrë nuk na kanë thënë pse e vërtet. Por nuk duhet të jesh matematikan apo gjeni për të menduar se kjo lidhet me atë çfarë ndodhi në Gërdec. Unë e di nga takimet me zyrtarë të ndryshëm shumë të lartë të ambasadës amerikane në Shqipëri në atë kohë, se ata ishin ndjenita asaj që po ndodhte me demontimin e municioneve. Po ashtu njerëzit e Kombeve të Bashkuara ishin ndjenita asaj çfarë po ndodhte. Pra nuk ishte sekret. Fakti që u ndryth për kaq gjatë është vërtet një tragjedi për familjet që kanë vuajtur. Jam i lumtur të shoh që familja e një prej viktimave ka qenë shkaku i këtij hetimi nga SPAC-u.
embassy officials. Në SPAK e ka quar Zamira, nëna e fëmijës 7 vjeç, Erit. Gruaja që nuk u dorëzua asnjëherë. E jashtëzakonshme. Mendoj se kjo është diçka e bukur. Ajo grua, unë kam intervistuar disa herë, por kam qarë, jo vetëm herët kur shkova në shtëpinë e saj, por sidomos herën kur ajo për herë të 100 mori përgjigje negative nga drejtësia dhe qëlloj me grusht xhamat e gjukatës. Por nuk u troq, asnjëherë. I have children and unë kam fëmijë vet, dhe është shumë e vështirë të imagjinosh dhimbjen e një nene. Është thjesht e tmerrshme ta mendosh, dhe kjo është një nga arsyet pse interesi im mbetet për këtë çështje, sepse është një histori njerëzore. Nuk është thjesht një histori politike apo juridike, është një histori njerëzore. Një fëmijë 7 vjeç ka humbur përgjithmonë për shkak të këtyre idiotëve kriminal. Dhe ndaj mendoj se drejtësia duhet vendoset. Nuk e di se kur, nuk e di se si. Nuk e di se ku do të shkoj apo kush do të mbaj përgjegjësi, por di se janë nëna të tilla, si nëna e fëmijës 7 vjeç vrarë në Gërdec, që mund të ndryshojë Shqipërinë dhe botën. Ndërkohë, lajmi tjetër dhe hera e parë, praktikisht, ishte kur Shkërzen Berisha, djali i Sali Berishës, u thirr në SPAK. Në këtë moment, edhe ju me njerë u bëti interesuar, ju duk një lajmë për drejtsinë shqiptare? I did, I saw that in the news. Po ashtu më duk, e pashtë në lajmë. Si që mbani mend, Berisha Junior më paditi në Shtetet e Bashkuara, duke pretenduar se unë thash gjëra që ishin shpifse për të. Por edhe çështja u pushua. Gjukata gjetën se kishte zero shanse që Berisha Junior të mund kishte suksese në gjyq, dhe kjo u apelua nga avokatët e tij. Deri në gjukatën supreme të Shteteve të Bashkuara dhe u hodh poshtë 8-1 ose 7-2 ndoshta, nuk më kujtohet. Por çështja ishte se Berisha Junior, pra Shkëlzeni, po onde se nuk ishte personazh publik, ndaj nuk duhet të prekje imazhin e tij si një person privat. Atëherë botuesi i bëri një sondazh me shqiptarët sa njerëz e dinin emrin e tij. Doli se ishte 100%. Në Amerikë ka një ligj që nëse je personazh publik, kur ngren akuza duhet vërtetosh që gazetari e dinte ose me keqdashje nuk donte dinte të vërtetën dhe megjithatë e publikoi. Kjo për mua ishte një akuzë qesharake, sepse libri Armët dhe Çunat nuk ka thënë asgjë më shumë se sa është thënë më specifik dhe akuza të preta në media të tjera. Unë kam raportuar për biseda shumë specifike që dyshohet se ka ndodhur. Berisha Junior po ojse nuk i ka bërë. E po unë shpresoj që SPAK-u do t'i trajtoj këto çështje dhe e di që për t'i shkuar vërtet deri në fund do të ketë nevojë për shumë dëshmitar. Përfshiri shefin e shtabit përgjithshëm, zotin Luan Hoxha, i cili u arratis në Shtetet e Bashkuara në kohën e shpërthimit në Gërdec dhe tani jeton në Bronx. Do të doja shumë të dëgjoja se çfarë ka për të thënë. Ju e keni takuar Luan Hoxhën? Foli ndonjëherë ai për ju? I did not, but I have reporting on the Jo, nuk jam takuar, por kam raporte për takimin që ai pati me zyrtar të lartë në Tiranë, duke thënë se ai kishte frikë për jetën e tij. Dhe se si shqetësimet e tij u morën seriozisht ajsa qeveria amerikane. Nuk ka rëndësi për çfarë arsye, pasi nuk e treguan kur. E nxori Luan Hoxhën nga Shqipëria. Ky fakt flet shumë për pamëshirën e njerëzve që u përfshinë në tragjedinë e Gërdecit. Dhe gjithashtu për mënyrën se si qeveria amerikane nuk ka bërë realisht adresimin e duhur të këtyre çështjeve dhe kontekstin shqiptar. Shtetet e Bashkuara vërtet kanë fuqinë për ta bërë shoqërinë shqiptare të ketë besim ndaj drejtësisë. Dhe vetëm kështu mund ta bëjnë. Në vend që ti groposin këto gjëra, duhet i nxjerrin ato në sipërfaqe dhe ta trajtojnë popullin shqiptar me respekt. Mendoj se ky do të ishte një shërbim shumë më i mirë se sa të bëjnë foto me një person i cili sapo është trajtuar si politikan i korruptuar nga investiguesit shqiptar. Dhe pas 3 ditësh shfaqet në Washington, duke shtrënguar duart me dikë që duhet të jetë më informuar para se të pranojë të jap dorën dikujt që duhet t'i jap llogari. A mendoni që ka lidhje shpallja e Berishës në Ngrata me Gërdecin? I do. Po, unë mendoj se njerëzit në ambasadë kishin dje njëse po ndodhte një korrupsion groteks me municionet. Jo vetëm me AEU, por në përgjithësi. Nuk mund të themi për kalkulimet politike, por mos t'i them popullit shqiptar drejtsinë e zbulimit se çfarë ndodhi vërtet dhe në vend të kësaj duke zgjedhur idenë interesit amerikan. Që la vdekjen atij djali 7 vjeçar në prapaskenë. Nuk e kuptoj dhe nuk pretendoj të mendoj se është e moralshme apo e detyruar. Mendimi im është që Shqipëria, si një vend i ri, po zhvillon realisht sistemet e saj politike, shtypin e të tjera institucione në dy dekadat e fundit, dhe përpjekjet e reja duhen ushqyer e kujdesur dhe nuk duhen trajtuar si një tjetër gurshau në tavolinën e lojës. Më duket sikur populli shqiptar nuk i është bërë shërbimi siç duhet, vetëm duke ndaluar Berishën të shkojë në SBA, por nga ana tjetër duke mos e përballur realisht me problemin. Dua të theksoj se ky është opinioni im. Por është opinioni njeriu që ka shumë njohuri për
faktet. Dhe kjo është rëndësishme, prandaj duam ta bëjmë këtë intervistë me ju. Well, I did spend years investigating this and a lifetime as a Kam 10 vjet që investigoj për këtë ngjarje dhe kam një jetë të tërë si gazetar dhe si avokat. Nuk mbaj mëri, nuk jam kundër asnjë force politike në Shqipëri dhe nuk kam asgjë tjetër përveç shqetësimit për shoqërinë civile shqiptare. Shqetësim për ato familje të përfshira dhe më pas shqetësimi që sistemi gjyqësor të bëhet i qëndrueshëm dhe të ketë integritet real. Sepse kjo është një çështje e cila u gjykua në Amerikë. Keq apo mirë, ata njerëz që u përfshin morën gjykimin. Në Shqipëri asgjë. Në Shqipëri nuk ndodhi asgjë. Kjo është turpin. Yeah, I agree and even the people that were held to account as you say, it was Po, jam dakord me ty. Madje edhe njerëzit që u dënuan në Shqipëri, u dënuan për gjëra qesharake. Nuk u dënuan për thelbin e vërtetë asaj që po ndodhte. Nuk ka një gjë të tillë si sistemi i përsosur i drejtësisë, me aq sa di un gjatë jetës sime duke punuar për histori të ndryshme. Por në këtë rast, ajo që ndodhi ishte se të gjithë këta tash quajtur të rritur, politika zyrtar, ushtria, Pentagoni, Departamenti i Drejtësisë, Departamenti i Shtetit të Shteteve të Bashkuara, dhe duke përfshirë strukturat politike shqiptare, të gjithë dolën paqë me pothuajse asgjë, asnjë akuzë. E dini kur dritat u ndezën dhe të gjithë minjt u larguan aty. Aty qëndruan 3 fëmijë dhe kështu ata u ndëshkuan. Di me siguri që libri im dhe historia rreth kësaj çështje ndryshoi mënyrën se si Pentagoni nisi të operojë për sa i përket blerjes së armëve dhe pasjen e sistemeve më të mira. Por nuk jam i sigurt që Shqipëria kishte nxjerr vërtet mësimet e duhura nga kjo. Nuk jam i sigurt te sistemi ligjor. Prandaj kam shumë shpresë që spaku dhe kjo nën e mrekullueshme mund të hedhin dritë. Unë do të vazhdoj të kem interes për këtë çështje dhe me të vërtet do të doja të shkruaja për ta, nëse gjen zgjidhje. Sepse në fakt çfarë po ndodh nuk është më lajm në shtypin ndërkombëtar. Ndërsa në rast se diçka ndodh, ju do shkruani për të. Yes, I think I would be interested in doing that. Mendoj se do të isha interesuar ta bëja këtë. Ndoshta kjo vjen nga fëmijëria ime, sepse un kam lindur në Kanada, por jetoj në Amerikë dhe e di se si ndihen këto vende të vogla, kur nuk merr kur vëmendjen e dur, siç ndodh me ju. Dhe kjo është e padrejtë, sepse jeta e shqiptar është po aq e vlefshme sa çdo qenie tjetër njerëzore. Pra, po mbetemi interesuar për historinë. Ende mendoj se Shqipëria është një vend i bukur i populluar nga njerëz të bukur. Kam kaluar shumë mirë kur kam qenë atje, edhe pse ka pasur luftë dhe nuk kam gjë tjetër veç urimeve më të mira dhe interesim të vazhdueshëm për zhvillimet e vendit tuaj. Ju nuk keni qenë më në Shqipëri, qysh nga lufta? Nuk na keni parë më në paqe? I have not and I would love Jo. Nuk kam qenë dhe do doja të kthesha. Kur shikoj tani, mendoj se 20 vite më parë, duhet të kisha blerë një copë tokë në plazhin e Durrësit. Dhe do të shkoja atje gjatë gjithë kohës, sepse dukej kaq i bukur.